Rikthehemi në studio, do të flasim tani për një personaj shumë interesant që ne kemi pasur edhe më herët në studion ton, në një komunikim virtual edhe atëhere, pasi ai jeton në Itali, Ermir Lushnjarin, një jurist suksesshëm në shtetin italian, një shqiptar i suksesshëm i cili me sakrificë dhe me punën e tij ka arritur që të bëhet një ndër më të njohurit në fushën e tij profesionale, fushën e tij të ekspertizës në juridiksion, për të gjithë komunitetin e tij atje ku jeton, por së fundmi ka marrë një iniciativë tjetër personale shumë interesante, ka bërë një dokumentar mbi shqiptarët në Itali, jetën e tyre, si kanë filluar rrugën e tyre të suksesit, kryesisht është marrë me raste suksesi, dhe sa e vështirë ka qenë për ta adaptimi me kulturën italiane, me fushën e jetës në Itali. Së tyre, po edhe akademike. Ermir, në fakt, ne kemi pasur edhe herë të tjera në program dhe kemi mik të programit. Tashmë, Ermir, të përshëndesim, donim të na tregoje. Mirëmëngjes, Ermir. Detaje të cilat... Mirëmëngjes. Po të flasim me ti, Dani, se kemi kaluar të fazën e parë. Po ju drejtojemi me ti. Faleminderit juve. Çfarë bëhet? Si ka shkuar gjithë këtë periudhë që ne nuk kemi folur, pa shkuar ende dokumentari? Si ka shkuar jeta, puna, çfarë bëhet andaj? Mirë, jam i kënaqur, si thua, jeta e zakonshme. Unë jetoj në një qytet vogël në veritë italisë dhe jeta është ajo përditshme, si thua, punë, aktivitete të tjera. Jeta normale, si thua, mësoj si gjithë vendet e tjera, ja, kjo është. Me dokumentarin, kur fillon, kur del, ne kemi një trailer që do e ndjekim vetëm pas pak. E kemi vendosur në fakt dhe her pas her do të kemi mundësi të shohim edhe personazhet të cilët kanë folur edhe kanë thënë diçka, por do donim fillimisht si lindi ideja për këtë dokumentar, çfarë ka të rënjosur tashmë se do të jetë në pjesë e historisë, pse jo edhe brezat kanë mundësi ta ndjekin më pas edhe të kuptojnë nga shqiptarët, të cilët kanë ardhur aty dhe kanë bërë më pas historinë e tyre. Esakt, esakt. Janë një dokumentar që është bërë nga shumë intervista. Unë deri tani kam bërë 14 intervista, më mungon e fundit që kam për ta bërë këtë muaj. Është një dokumentar që unë kam bërë në kohën e lirë, domethënë vetëm të shtunave dhe të dielave. Unë kontaktova disa personazhe që janë shumë të suksesshëm në Itali, si nga bota e artit, për shembull është tenori Samir Pirgu, apo soprano Enkeleta Kamani, apo disa poetë, shkrimtarë të tjerë, një piktor, si thua, dhe i kam pyetur, i kam intervistuar ata, sa të lidhur janë sot me kulturën italiane, me shtetin italian, sa të integruar ndjen, sa italian ndjen ata, sa të lidhur janë me qytetin ku ata banojnë. Kjo sepse, si thua, unë kam vite që merrem nga ana burokratike me shtetësinë italiane, por më intereson edhe kjo pjesë si them personale, njerëzore, sociale, sa shqiptarë sot, pas 30 viteve mërgim në Itali, sa ndjenë ata italianë. Dhe ne kemi një komunitet shumë të konsiderushëm këtu, edhe për numrin, por edhe për nga përbërja e këti komunitet shumë i konsiderushëm. Si ka qenë, kush ka qenë personazhi më interesant që ka pasur më shumë vështirësi në integrimin në shoqëri, por edhe në fazën e parë, me dokumentat? Për shumë një ndërta, ka qenë edhe tenori Samir Pirgu, që është pjesë e këti dokumentari. Sa të vështirë ka pasur ai pa, për të marrë dokumentat? Edhe ai ka patur të vështirë, dhe ai ka qenë situar si ne shqiptarët e tjerë, dhe themi të zakonshëm, edhe ati është dashur të përballet me burokracinë italiane, me kohën e pritjes për të patur një permesë të soggiorno, për të rinovuar, për të marrë shtetësinë italiane. Dhe është një moment kur Samir Pirgu, në fillim të suksesit të tij, ndodhet në Austri, në një shfaqje për të interpretuar një vepër të Mozartit, dhe autoritetet austriake i ofrojnë atij shtetësinë austriake për të mos pritur për të marrë shtetësinë italiane, por Samir Pirgu e refuzon të gjë. Dhe ka një shpjegim përse i refuzon dhe preferon të presi akoma që të bësh të rras italian. Cila ishte arsyeja? Cila ishte arsyeja për të zbuluar në këtë mëngjes? Duhet të prisi dokumentarin. Okej. Një reklamë këndshme. Shumë e bukur. Okej, diçka tjetër nga Samir Pirgu që ndoshta na kuriozon për të ndjekur dokumentarin? Por ndoshta dhe personazhet e tjera që mund të jenë interesante, padyshim. Atëherë, gjitha personale, si thua, ka qenë pak e vështirë për të marrë me organizimin, sepse se cili prej tyre ka një jetë, si thua, profesionale të ngjeshur, plus dhe angazhimet familjare, personale të tjera.
dhe un kam patur, si thosh, një kusht të vetëm, që mund t'i bëja intervistat vetëm të ditën e shtunë dhe të djelë. Dhe nga njërë, si thosh, ishte vështirë që të gjej një ditë të përshtatshme për ata, sepse unë s'mund t'a lija do të punën e kam bërë në mënyrë part-time, dhe për të gjetur këtë mundësi këtë ditë, si thosh, kam bërë disa herë dhe peripeci, sepse më dashur, ndonjëherë të ikem me avion, ndonjëherë me autobus, ndonjëherë me tren, ndonjëherë, si thosh, dhe ata vetë kanë në ato angazhimet e tyre, ishin ndonjëherë me fëmijët në shtëpi. Si thosh, është kjo pjesa pak, si thosh, pak personale, shoqërore, familjare, që vjen te ky dokumentari. Ti Ermir ke qenë në gjithë territorin italian, ëh, duke nisur nga Veriu, nga pjesa më veriore në kufi me Zvicrën deri në Sicili, poshtë ku ke deri si ka qenë shtrirja jote për këtë dokumentar? Ku i ke gjetur shqiptarët apo kudo? Un kam qenë deri në Messina, pika më jugut kur un kam bajtur në Sicili. Për të intervistuar një shkrimtare që jeton atje, sepse mua më interesonte që gjithë to intervista unë t'i bëja direkt, do më thënë t'i isha aty i pranishëm, dhe t'i isha në atë mjedis, në atë ambient të tyren, që ata ishin më komod, ishin më lirëshëm, ishin, si thuash, më të relaksuar. Sepse më interesonte që të mirja, si thuash, pjesën e tyre më intime, më personale, më familjare, ato anekdotat e tyre, si thuash, në të kaluara, dhe për të bërë këtë gjë, më dardhë të bëja këtë lloj organizimi. Kush ishte shkrimtarja në Messina? Ismete Selmana Eleba, është një shkrimtari që ka botuar shumë libra, disa prej librat e saj janë të botuar edhe në Shqipëri, por edhe në Amerikë, është shkrimtari që është boton më shumë në atë gjinin e librave policesk, pak thriller, si thuash dhe jam munduar, si thuash, të flas edhe për jetën e tyre artistike, por më shumë edhe për aspektin, si thuash, personal, emocional. Dhe kjo ka qenë diçka që asu nuk e prisja, si thuash. Historia saj në Messina, ishte e ndryshme nga jo e shqiptarëve të tjerë, a përshtaten shqiptarët më shumë në Sicili, ndoshta si më mesdhetar atje? Po, është më ndryshe, sepse Italia është një shtet që është shumë krajnor, ose është shumë mindak, ka shumë dalim, jo vetëm i disë krajinave, si thuash, Veria po jumë, po dhe brenda një krajine, brenda një regjoni, ashtu si është Sicilia, dhe aty ka dalime të ra, dhe, si thuash, ajo më foli, si edhe për raportin Shqipëri-Sicili, por edhe për raportin Italia jugut me Italinë e Veriut, dhe se si ka qenë, si thuash, impakti saj, ose i familjarëve të saj, në lidhje me të jetuarit në Itali, me të bësh këtës italian, qëfare motivoj atës bashkë me bashortin, që ata kishën balua shkollën e lartë, ishin njësë nga Durrës, ishin student, erdi në Itali, pjelloj, si thuash, atë përvojnë nga e para eksperiencen, dhe këto pjesë, si thuash, emocionale, unë një munduar për të vënd këtu në dokumentar. Janë këto ato pjesë që unë kam për të dhe në, si thuash, hapsirë. Gjithashtu soprano Enkeleda Kamani, çfarë ka thonë ajo për jetën e saj, si e ka nisur? Ndoshta do ndalemi pak edhe te forma e ikjes nga Shqipëria e të gjithë personazheve, ngjasonte njëra sfidë nga tjetra? Ngjason pak se të gjithë janë personazhe që në një farë mënyrë, se them, kanë hyrë në Itali në mënyrë, se them. Kemi një ndërprerje, kemi një shkëputje të Skype-it, nuk e dim nëse regjia mund të ndihmoj për të rregulluar sërish. Jemi duke folur për një dokumentar i cili është publikuar tashmë dhe do të ketë edhe detaje në vazhdim, ndoshta do të kemi mundësi ta shohim të gjithë personazhe të shumtë shqiptar, kryesisht artistë, të cilët kanë ikur nga Shqipëria, kanë rrëfyer historinë e tyre të largimit. Po Ermir, të dëgjojmë. Ermir. Atëre, po thoshe që dhe po të regojë që zakonisht këta shqiptar janë ata shqiptar që kanë hyrë në Itali, kanë ardhë në Itali në mënyrë të rregullt, nga që kanë ardhë me një vizë për studime ose vizë për motive punë e tëra, por dhe ata, si gjithë në shqiptarët e tjerë, ata kanë hasur ato vështirësit, si temë, burokratike, me kuesturën, me prefekturën, dhe është kjo pjesa, unë të mbithinja, kjo pjesa njërzore, personale,
dhe se cili për tyre ka përballuar, ka kaluar në mënyrën qeshë ndryshme nga një person tek personi tjetër. Dhe kanë edhe disa anekdota, për shembull, disi tyre dhe më tregohet, më kujtohet, e ku kam intervistuar violinistin Eugen Gargiola, i cili është violinisti parë në qytetin ku banon në Mantova, është një violinist që ka punuar dhe me Ennio Morricone, apo edhe me kompozitor të tjerë, dhe kur ishte dashur në fillim, kur ai nuk ishte shtetësi italiane, që të udhëtonte jashtë Italisë, atëherë gjithnjë policia kufitare ishte e habitur që të kishte një violinist shqiptar i cili udhëtonte jashtë Italisë. Interesant. Dhe e ndalonin gjithnjë dhe aty bënin shumë pyetje. Ai shumë sa dhe kolegët e tij që ishin jashtë duke pritur me orë dhe ata ishin të habitur. Dhe kur erdhi momenti që ai do mbinte shtetësinë italiane dhe policia e pyeti cili është motivi jo më i madh për të bërë shtetësi italian, ai me shaka me të qeshur tha: "Më shumë dua sepse edhe kolegët e mi kështu nuk do duhet që edhe ata të më presin kur u bëhet në turnej jashtë Italisë." Interesante. Po. Është një komunitet ky i Jormit që sot pas 30 viteve është një komunitet shumë i integruar. Ne merremi si shembull jo vetëm për shqiptarët e rinj që vi këtu në Itali, por merremi si shembull edhe për komunitetet e tjera të huajsh që janë këtu në Itali. Si thua, edhe disa forca politike që më para kanë qenë pak agresive, pak kundër shqiptarëve, nëse mendojmë në vitet 90, kanë ndryshuar aspektin rreth komunitetit shqiptar. Kjo fal sepse ne kemi një pjesë të mirë të komunitetit tonë që jo vetëm që ka mashtetësinë italiane, por dhe ajo pjesë që nuk e ka marrë shtetësinë italiane ndihet shumë e integruar këtu në Itali. Po. Po, mund ta vazhdosh, mund ta përfundosh mendimin. Sepse është një komunitet që është i përbër nga familjarë, si thua, është nga komunitetet e parta, unë mendoj që mund të jetë komuniteti i vetëm që ka shumë familjarë këtu. Po. Dhe ka dhe një specifik që ne kemi tre breza në Itali. Për shembull, ne kemi gjyshër, fëmijë dhe nipër që jetojnë këtu në Itali. Dhe nuk ka komunitete të tjera që t'jenë me një bazë familjare kaq të fortë sa jemi ne. Po, Ermiron, duhet të pyes për ndjesitë tua personale. Çfarë ndjesie ka dhënë, çfarë të ka mësuar ky dokumentar ty personalisht? Ndjem, si thua, i privilegjuar, i kënaqur që patë mundësi të takoja këta personazhe që unë deri dje ndiqja vetëm në Facebook ose shikoja nëpër koncert ose lexoja librat e tyre. Dhe, si thua, unë nuk jam një personaj i ati niveli, si thua, s'kam atë sukses, s'kam atë gana artistike, gana artistike, por ju jeni sukses shumë në fushën tuaj. Po, nuk jam atë, por dhe ishte vështirë në fillim kër unë i kam kontaktuar, për shumë, kër unë i kam kontaktuar me e-mail, gje e parë që më kanë thënë, ishte, por ti ku shje, përse do të bashkë ato dokumentarë. Atere, i kam ponë për projekti tim. Ja kam shpjeguar që në fillimun e kisha shumë të qarë se si doja të bëtë dokumentar. Si thua, shto fragmentet dokumentarit të në kisha në mëndje, shto sekuence kisha në mëndje, edhe pse nuk e kisha filluar akoma, atere për ti, si thua, për ti fituar dhe besimit, edhe për të njohur me ta, edhe për të prezentuar, në fillim më dashur të ri edhe një orë në telefon për ti shpjeguar dokumentarit, dhe më kujtohet kur njeri për tyre më tha: "Ok, unë të presë në filan dit e eja bashkë me ekipin tënë." Për unë bajtë. Ekipit ti dhe ti. Për unë bajtë ati, më pa isha vetëm unë me një çantë që kisha këtë telekamrë me disa pajisje të për situash amatoriale të improvizuara. Dhe atere situash fillon të bisetonim, popin një kafe, unë por i të regoja me shumë zelë intervistën ti, me tërë, në fund fare, më tha, ti e pak i çmendur. Uar, mirë, të të pyes se edhe mua, për më bën kurios tani, nga të lindi ideja për të bërë dokumentarin? Më lindi ideja sepse në këto vitet e fundit, edhe për faktin që kanë kaluar 30 vite, edhe është kjo jubile i ardhës e shqiptarëve këtu, është folur së shumë ti. Por mungon, si pas mendimi ti, mungon aspekti final. Dhe më thënë, ne kur flasim për emigracionin shqiptar këtu, flasim gjithnjë për ardhjen, që kemi ardhë me gomonën, që ka patu një racizm kundrejt nesh,
që ka qenë shumë e vështirë. Dhe kjo pjesë e historisë është një pjesë që sipas mendimit tim që është e përmbyllur, domethënë është treguar dhe ritreguar. Kjo do të thotë që nuk duhet bërë më, duhet të vazhdojë të bëhet. Por mungonte pjesa e fundit, domethënë pjesa sa të lidhur janë për shembull sot shqiptarët me qytetin ku banojnë. Sa i lidhur është piktori Agim Sulej me qytetin e Riminit, që baron atje për 30 vitesh. Sa i lidhur është poeti Renata Ndreca me qytetin e Firenzes. Dhe ky aspekt sipas mendimit tim mungon, nuk është folur shumë. Pa. Edhe për faktin që mungon dhe një qasje si të më emocionale, më personale. Dhe unë jam munduar të sjell këtë pjesë, të në këtë pjesën më intime, më direkte. Mm-hmm. Dhe prandaj më është dashur që të shkoj tek secili prej tyre, të shkoj aty ku ata banojnë, aty ku ata jetojnë, për të kapur dhe atë ambientin që ata të ishin sa më të relaksuar. Dhe dallonin në shqiptarët atje në, për shembull, në Firenze ose në Rimini, kulturë komplet tjetër me atë shqiptare, dhe a i kishin dhënë atij vendi ndoshta disa prej elementëve të kulturës son, apo kishin marrë më shumë se sa kishin dhënë? Dalloheshin nga të tjerët? Dalloheshin dhe kanë dhënë edhe kanë marrë, përsa i përket për shembull Riminit, që aty jeton një piktor shumë i njohur shqiptar, Agim Sulej. Ai është i mirë integruar në Rimini, ku ka dhe lagje të disa banesave që janë me të pikturuara, me murales, me pjesë nga filmat e Federico Fellini. Nga që Federico Fellini është i lidhur me Rimini, dhe piktori Agim Sulej i ka kushtuar Federico Fellini, këtë regjisor të famshëm, shumë piktura, ai ka bërë dhe një ekspozitë aty në lidhje me këtë personazh, që edhe kjo ekspozitë është bërë te kinemaja të cilën Federico Fellini është shumë i lidhur. Mm-hmm. Edhe kur aktorë të ndryshëm nga Hollywoodi vënë në Rimini, që të gjithë preferojnë të bëjnë një fotografi te një nga ato banesat ku muret e banesave janë të pikturuara nga piktori Agim Sulej. Si thua, fama e tij ka arritur deri në Amerikë. Dhe mua më intereson të ky, si thua, ky aspekti sa i lidhur ishte ai me kulturën italiane, sa i lidhur ishte me Federico Fellinin, çfarë ngjason të më shumë me Shqipërinë. Dhe kanë ardhur, si thua, shumë gjëra, anekdota personale që ai ndoshta në intervistat tjera nuk i kishte dhënë. Ermir, unë jam kurioze që nëse ti do të ishe në këndin e të intervistuarit dhe ne do të ishim ataj që do të pyesnim për jetën tënde që lidhet me Italinë, çfarë do të thoje? Do shta vështirësia më e madhe që ti ke hasur në fillimet të tua kur ke shkuar në Itali? Ka qenë vështirë. Ka qenë vështirë, por e kam kaluar ose jam munduar ta kaloj duke qenë sa më i hapur, duke folur sa më shumë, duke treguar sa më shumë për kulturën e vendit tim. Mua më kujtohet ku kam ardhur në 99 në Berbania, që është qyteti ku unë jetoj akoma. Një nga gjërat e para që kam bërë kur unë kam marrë leje qëndrimi, që është permesso di soggiorno, bajta tek bibliotekë qytetit, isha kurioz. Dhe një nga librat e parë që kam marrë, nuk ishte libri i dytë ai i tretë, ishte një libër i lidhur me Shqipërinë. Dhe gjë e parë që bëra, ku bajta tek që kur u mora librin, bajta tek faqet e fundit për të parë sa persona e kishin lexuar librin para meje. Ky ishte një libër i shkruar në 1908 dhe unë isha lexues i parë i këtij libri. Dhe kjo më bëri përshtypje sepse italianët nuk kishin ndonjë lloj interesi rreth Shqipërisë. Jo sepse në Itali mungonte informacioni, librat apo dokumentarët rreth Shqipërisë, por vetë italianët, si them, ta qytetarët e zakonshëm, nuk është e kishin në një interes rreth Shqipërisë. Mm-hmm. Atëherë, si thuash, unë, me aq sa kisha mundësi, por edhe për krajsin time, si thuash, duke u informuar rreth Shqipërisë, rreth historisë së Shqipërisë, lidhet që ka patur Shqipëria e Italia, si thuash, i kam treguar gjithnjë, i kam folur atyre rreth kësaj gjë dhe... Okay. Kemi një shkëputje të Skype-it. Të vogël. Në fakt, Mirmirin, kemi pasur biseda edhe të tjera dhe ne dim shumë mirë që ai ka pasur vështirësi në ikjen e tij, si në fakt çdo emigrant tjetër, por jam shumë e lumtur Mirmir që sot ti ke gjetur veten një ndër juristët më të mirë aty, punon për shqiptarët, i ndihmon ata qoftë me
përgatitja në letrave për të qenë edhe ata shtetas italian, apo edhe me dhënien juridike apo kështu. Se kemi përmendur fare se Çaj Mali, aplikacionin që ka krijuar Emir. Emir, nga ana teknologjike, ti je marrë autodidakt, ke mësuar apo ke bërë ndonjë kurs profesional? Jam më shumë autodidakt, sepse unë kam ardhur në Itali, më është dashur të punoj për të mbajtur veten, për të mbajtur familjen time. Dhe gjithë ne jam, si thosh, kam patur pak kohë në dispozicion, por kam bërë shkollën e mesme, kam bërë universiteti kështu, kam bërë dhe disa kurse të tjera profesionale, së fundmi kam bërë dhe një kurs 2 mujor në këto muaj. Dhe mundojmë të jemi gjithë një, si thosh, hapasapi dhe me teknologjin, por dhe me ligjet në Itali, nga që, si thosh, koha bën të vetën, është gjithë një evolim e tëra. Por pas me unë kam një skuadër teknikës të cilët më ndihmojnë, nga që unë vërtet kam idet, kam iniciativën, kam gulljen për shqiptari, por kam persona që janë të kualifikuar nga ana teknike me mjetet të cilët po më ndihmojnë edhe me dokumentarin që të dalin në mënyrën sa më profesionale, sa më të përsosur. Qartë. Ne të falenderojmë shumë Ermir për këtë. Po ku mund ta ndjekim? Ku mund ta ndjekim? Prit, ku mund ta ndjekim ne dokumentarin? Atëherë, unë kam intervistën e fundit që kam për të bërë këtë muaj, që është një intervistë që kam për të bërë pjesëtarit të shoqatës së avokatëve shqiptarë në Itali, nga që nuk është se më intereson vetëm si thua shqiptar të pamshëm, por më intereson dhe pjesa sociale ku jetë shqiptar. Dhe prandaj kam dhe intervist me shoqatën e avokatëve, ashtu si kam bërë një intervist dhe me një përfaqësues nga fusha e sindikatave këtu në Itali, që është shqiptare, për të marrë dhe këtë aspektin, si thua, social, të aspektin e komunitetit. Është një intervist që unë kam për ta bërë këtë muaj, pasi ta mbaroj intervistën, unë do mbaroj, si thua, dhe montazhin të ara. Shfaqjen e parë kam për ta bërë në qytetin e Verbanjës, sepse bashkia e Verbanjës. Po të dëgjoni? Po, të ju dëgjoj. Okay. Sepse bashkia e Verbanjës ka shfaqur shumë interes, pastaj kam dhe disa shoqata shqiptarësh, si brenda Shqipërisë, si brenda Italisë, por dhe jashtë Italisë, të cilët kanë shfaqur, kanë interes për të dhe, të thuash, kam për të shfaqur pak në Itali, ose dhe jashtë Italisë, në Zvicër, në Hollandë, në Gjermani, dhe mendoj që në muaj të ardhshëm do jetë gati. Mund të sjellësh në Shqipëri, që të shohim dhe ne. Mos ta lëre kështu. Atëherë do jetë momenti që kemi edhe për të takuar atë. Absolutisht po. Ermir, faleminderit për të komunikim të drejtë për drejtë. Shumë suksese me iniciativën e re dhe qofsh mirë. Okej, faleminderit Megi, faleminderit Klevin, urime edhe juve sukses edhe juve gjithë. Faleminderit.